Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni i lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Kryeministri Sali Berisha ka firmosur të hënën vendimin e qeverisë për rritjen e pagave të punonjësve në sektorin e administratës shtetërore. Në një dalje për mediat, zëdhënësja e kryeministrit Erla Mihili tha se krahasuar me vitin 2005, pagat në sektorin publik janë mbi dyfishuar. Rritja e rrogave, sqaroi ajo, është rezultat direkt i performancës ekonomike të vendit dhe është bërë tërësisht bazuar në të ardhurat e mbledhura nga taksat dhe tatimet. Mihili theksoi se si rrjedhoi e kësaj performancë ekonomike nga viti 2006 deri më sot, qeveria nuk ka marrë asnjë qindarg borxh për rritjen e rrogave dhe pensioneve. Me këtë rritje Shqipëria bëhet vendi me rritjen më të shpejtë të rrogave dhe pensioneve në Europë, tha zëdhënësja e kryeministrit. Rreth 47% të investimeve të huaja gjatë vitit të kaluar e ka zënë sektori i industrive, ndërsa 14% sektori i energjisë me ndërtimin e hidrocentraleve të reja. Sipas të dhënave të Instat, investimet në fushën e energjisë arritën mbi 100 milion euro në vitin 2011, por gjithsesi ato ishin më të ulta se në industritë e përpunimit, të ndërmjetësimit financiar dhe shërbimeve. Investimet e bëra së fundi sipas Instat janë përqendruar kryesisht në shërbime për tregun e brendshëm. Shqipëria është zgjedhja e dytë pas Greqisë për turistët e Maqedonisë. Të dhënat janë bërë publike nga enti statistikave të cilat janë publikuar nga gazeta e përditshme Koha në Maqedoni. Në kryeartikullin e kësaj gazete theksohet se Shqipëria është e preferuar për pushuesit Maqedonas për shkak të çmimeve të ulta dhe distancës së shkurtur mes dy vendeve. Por sipas të njëjtit artikull, pushuesit Maqedonas në Shqipëri nuk qëndrojnë më gjatë se një javë, ndërsa ndryshe është situata për Greqinë, ku pushimet atje zgjasin të paktën 10 ditë. Ministria e Shëndetësisë ka paralajmëruar të gjitha subjektet private dhe shtetërore se nga 1 shtatori do të ketë zero tolerancë në zbatimin e ligjit anti-duhan. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, task forca kombëtare e riaktivizuar prej gati 2 javësh do të nisë kontrollin në të gjithë vendin, ku për mosbatuesit e ligjit anti-duhan në ambiente publike do të merren masa ndëshkuese. Ligji për ndalimin e duhanpirjes në ambientet publike ka hyrë në fuqi në vitin 2009. Ai konsiderohet një ligj i mirë, por që deri tani nuk ka gjetur zbatim. Shqipëria është përfshirë ditët e fundit nga zjarret, ku më problematiku rezulton të jetë ai në parkun kombëtar të Lurës. Sipas të dhënave në këtë zonë, zjarri ka përshkuar 10 hektar pyje, prej të cilave janë ndjekur totalisht 6 hektar. Zyra e emergjencave civile ka bërë të ditur se aktualisht në vend ka vetëm 4 vatra zjarri. Zjarret vazhdojnë të jenë ekzistente në komunën Zapot të Kuksit, në komunat Selisht dhe Lurë të Dibrës, si dhe në fshatin Perlat të Sipërm, në komunën Kthjell të Mirditës. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi pritet të marrë pjesë të martën në seancën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara në New York. Sipas agjendës në këtë seancë do të diskutohet raporti i rregullt i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon në lidhje me situatën në Kosovë. Në këtë seancë është paralajmëruar dhe pjesëmarrja e kryeministrit të Serbisë Ivica Dačić. Gjatë një vizite që zhvilloi së fundi në rajon, Ban Ki-moon i bëri thirrje Prishtinës dhe Beogradit të jenë më konstruktiv në tejkalimin e dallimeve dhe të zbatojnë marrëveshjet e arritura përmes dialogu teknikë.